Në çpik janë tani raportet mes dy vendeve. Gati 13 vjet dialogohet në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. Si do t'i konsideronit ju, zoti Çanak? It is very difficult to make është shumë e vështirë që të sjellësh rezultate kur ti nuk e di se për çfarë po negocion. Problemi më i madh që unë shoh nuk është marrëdhënia ndërmjet personave që jetojnë në Kosovë, që janë shqiptar apo që janë serb. Ata mund të gjejnë gjuhën e përbashkët, mund të bëjnë gjëra të funksionojnë. Problemi është që ne që kemi organizata të krimit organizuar, të cilat janë të rrënjosura, jo vetëm në veri të Kosovës, por edhe në pjesë të tjera të vendit të Kosovës, sepse për një kohë të gjatë, kjo mënyrë e funksionimit jo zyrtar të shoqërisë në Kosovë ka krijuar një sistem i cili është shumë i vështirë për të ndryshuar dhe për të çrënjosur, dhe kjo do të marrë kohë. Pra nuk kemi të bëjmë vetëm me marrëdhëniet ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, që kontrollojnë gjithçka nga të dy anët, por kemi shumë interesa të organizatave ndërkombëtare kriminale, të cilat janë në kontakte të caktuara me qeverinë në Beograd, dhe me sa di edhe është e mundur që të jenë e njëta gjë, e njëta situatë jetë edhe në pjesë të qeverisë në Kosovë, dhe tashmë duhet që të ndërpritet atyre bizneset shumë fitimprurse. Prandaj ka edhe një tolerancë dhe po mbyllet një sy. Pra problemi është shumë më i thellë se sa të bindim Vučić që të njohë shtetin e Kosovës apo Kurtin për të dhënë pjesën e asociacionit. Këto aspekte janë kozmetike. Problemet reale janë sa i takon demokratizimit të brendshëm, dekriminalizimit të dyja shoqërive si në Serbi dhe në Kosovë. Ju i përmendë, zoti Çanak, sikur se themelimin e asociacionit, por edhe njohjen e Kosovës. Por nëse kjo do të ndodhte, pra, qeveria e Kosovës themelon asociacionin, por në këmbim të njohjes de facto të Kosovës nga ana e Serbisë. A do të ishte kjo një zgjidhje dhe a mund të arrihet kjo në fund fundit? Absolutisht që nuk është një zgjidhje. Të gjitha këto aspekte janë thjesht justifikime pse nuk po ndodh asgjë. Sepse, siç edhe ju thash, ka arsye shumë të forta. Në prapasken, siç e përmenda, krimin organizuar, kemi situata që shumë të mëdha parash, flas për Serbinë me më shumë bindje sepse nuk kam aq informacion nga brenda për Kosovën, por shumë para, shumë maramëndse parash eurosh kanë shkuar në Kosovë si ashtu quajtur mbështetje për serbët e atyre tjerë, por personat, njerëzit e thjesht kanë përfituar shumë pak ose as pak. Pra kur ke disa persona të cilët absolutisht janë vetëm të interesuar dhe janë zgjedhur vetëm si marrës të këtyre parave, të këtyre fondeve, dhe që i pastrojnë këto para, duke marrë një pjesë për veten e tyre, por duke dhënë pjesën tjetër personave të tjerë. Në këtë rast, pra ti ke organizata kriminale të cilat janë shumë të vështira për të çmontuar, dhe sepse ato kanë kontroll mbi popullatën, duke i kërcënuar, duke i korruptuar, duke... Pra është shumë e vështirë që të flasësh në terma politikë, dhe kjo është ajo që perëndimi thjesht nuk kupton. Nëse do të arrish normalizimin e situatës,
gjëja e fundit është njohja reciproke. Pra ka aspekte më të thella se sa aspekte njohja e Kosovës apo krijimi i asociacionit në bashkit me shumit serbe, kryesisht sepse nëse kjo vazhdon, atëherë nuk do të ketë bashkime shumicë serbe në 10 vitet e ardhshme. Zoti Çanak, unë ju falenderoj shumë që ishit në A2 CNN në këtë intervistë. Faleminderit.